Mishë mi të dashur, erdhëm kështu edhe tek pjesa e fundit e këtij edicioni të Privés, por para se të shohim të patana të kësaj jave, një falënderim e posaçëm shkon për sponsorët tan, të cilët janë Vala Forgji dhe Dum Dum Fitness Water. E tani shohim bashkë në vazhdim se kush me çka është marrë gjatë javës që po e lëm pas. Fillimi i muajit shkur duket se po nis me të mbar, kështu mendohet të jetë të paktën për këngëtarët Nora Istrefi dhe Ermal Fezullahu. Të dy artistët e mirënjohur të cilët numrojnë shumë hitë ndaras, son të sollën një bashkëpunim i cili duket të jetë i çelluar. Kënga e tyre është punuar nga Big Bang, ndërsa videoklipi është xhiruar nga Entermedia. Kënga e tyre duket kombinim i mirë, vetëm se mbetet të shihet nëse ky projekt do të prinë në listën e bashkëpunimeve. Fuqia e rrjeteve sociale për t'informuar pushtohet për ditë më shumë. Tashmë është vërtetuar se shumë artikuj me lajme dhe informacione të ndryshme të paktën ditore por hedhin nga rrjetet si Facebook, Snapchat, Twitter, Instagram e të tjerë. Madje përditësimi i këtyre aplikacioneve, të cilat secili prej nesh s'ka si të mos i ketë në telefonat personal, po krijon një komunikim më të lehtë dhe praktik. Lidhjet live, të cilat më shumë përdoren nga figurat publike, po dalin të jenë veprime të përparuara. Në një bashkëbisedë të tillë me fansat, këngëtarja Enca Haxhia ka ndarë një mohabet shumë personal. Ajo ka treguar ndjekësve të saj se si do të donte të dukej i dashuri i saj. Fizikun e ti e përshkruan me 7 gjatë, të jetë zëshkan, të jetë i këndshëm dhe ta dashuroj shumë atë. Përveç se u bë këngëtar, ai edhe po i përkushtohet këtij titulli. Muzikanti i mirënjohur Robert Berisha, i cili kohën e fundit ka marrë edhe mikrofonin në dorë për të performuar, po del të jetë goxha produktiv. Ende pa u bë një vit nga debutimi i tij në skenë si këngëtar, ai nxori në treg tre projekte muzikore duke përfshi edhe coverin e fundit për ty. Këngëtari Berisha momentalisht është duke punuar në një baladë e cila do të publikohet diku në mes të këtij muaji. Kënga e re është punuar nga vetë Roberti, vargjet janë thurur nga Fatmir Muja, orkestrimi nga Darku Dimitrov, derisa videoklipi u filmua nga Imagine. As kjo verë duket se nuk do të mbetet pa bashkëpunime. Një numër i madh i këngëtarëve po organizojnë projekte në dyshe. Për një të tillë e që një herë pritet të jetë goxha i suksesshëm, janë bashkuar Dyton e Samantha Caravella. Ditët në vazhdim janë të rezervuara për xhirimet e këtij projekti, të cilat do të realizohen nga Max Production. Për tekstin e këngës janë përkujdesur vetë protagonistët, derisa meritat për muzikën i përkasin Alandit. Se çfarë do të rezultojë nga ky kombinim Kosovë-Shqipëri mbetet të shihet. Numrojnë shumë projekte bashkë, por kohën e fundit nuk kanë realizuar një të tillë, po flasim për dy antarët të labelit Baba Stars, Onat dhe Mike, të cilët dikur ishin 17. Këta dy artist janë duke punuar këngën e tyre të re e cila pritet të publikohet brenda këtij muaji. Të dy artistët janë kujdesur për pjesët e tyre të tekstit, derisa videoklipi i është besuar produksionit XL Films. Onat dhe Mike vijnë bashkë pas dy viteve nga projekti i reperit Kozmen, shumë i smut. Me Prive Klan Kosova ju mund na gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, me prive.al e keni portalin për më të reja sa i përket artistëve tanë, me Prive keni gjithandej rrjetet sociale. Ka që është sa i përket mbrëmjes sonte, unë ju lësërisht ta kemi të shtunën e ashme në të njëjtin vend, në të njëjtin kohë, e dira atëherë, natën e mirë dhe mirë mbetëre.